Erdi, mu vetëm Niko e vrapim me jena, si nga ju se lujti sumën. Për të për Artemisën? Artemisën? Po më vjen droni mua si se lutë sumën tash, vetëm Niko erdhi me mua brap jashtë. Jo, unë erdha direkt thirrë, çel sa dron, kam qenë unë që erdha brap. Jashtë erdhi gjatë, më shoqëroja. Isha jashtë për Zotin dhe isha edhe me lot në sy, ç'a do të bëja tjetër? Ai erdhi me të prej ato. Pes vetas do prejm fiet. Sa pa zhumë, pa jashtë tu ja. S'ka gjë, mos më shifti mua. Ti vetëm ku të bësh vetëm patër, unë kam rajë, ose unë kam mbrojtur, unë kam rajë, gabim. Vetëm Artemis të kam pa ty jashtë. As mos pas këta. Asis ta ka pak. Artemisa s'kishte hyrë më çilje, ç'a thu? Kam mbrojt ty më saktë, ose t'kam mbrojt kështu po. Kam dashur të të mbrojt. Ti di që më bëj gjithmonë çka kam ty, ta them ti ku të ngjesh do mbish. Tani sikur po ngjon para. Do të bi, po do të hyj mirë. Inkuadrojmë te humori jot i shakave gjithkohës, nuk mund ta kuptoj kur e kemi shakave. Po siç ne futemi gjithmonë te shakate juaja. Unë bi pak më të dukshme. Po unë nuk jam humoriste, unë kështu di. Na sun jam humorist, aktor jam. Po as aktore, nuk di pra. Shkrieni për shkrieni, pse zi. Po bë shaka. Ai jom. Vaju. U çu çu u çu seni gom. Dhe e ngrem prap tash dronën. Po s'po fërner. I kanë marrë, po vjen marrë bateri, po vjen mekaniku ta rregulloj. Sa i ra kështu. Do të pres ose më thon ti këta marr ose. Po se dim se se ka lenë ka dera, merë, më dhe më. Me shife, me e prapë. Me shife, ka lenë e prapë, merë. Po të si dim? O, balis, mërinat, klumë shindurë. Je e bon e trend. A i se dronë. A je... A je bërë i si burët. A je bon i si burët. A i që e putin stadium Serbia, të erëm balis mërinat. Po më nojsh. Ashtë të rojë. Ashtë të rojë. Ashtë të rojë aty bë banë banë si pilota buri. Ajo apin dronë atë përre. Ashtë terminali dronë atë. Të nisën, të janë nisën. Qa thonë një mërë në të shë? Me sa pa kemi. U shtrive së pëshova farë. Më duke si u gëmëzin të gjumi, kam në tjerë. Me, vazhdo. O majem, dhe të makërë. Kesha të nëshë. Shme fada o punë. Shme fada o punë. Zënja gjumit. Jo, fat ka në të njështë gjithë gjumit drekave ose drek kur du në fjetë. O qërë e njështë gjithë. Shkerë. Ne? Ishtë për ishtë. Po qilo, i këbiri telefonit i një këto plevitën në dy në gjynja tre steka me gjithmendë, në ngetë nga pa gjohë. Fudojte të dëfudon pas tajun atë, se kam punë. Tre steka, thë. Nga vite robat, që isha. Po se më cigare. Në dhanë këto, po unë i pi bashkë me qilin. Këto keni dërt prendën, thë. Unë më mërzita. Këto të më dalin vetëm mua deri nesër. Deri nesër? Deri nesër në darkë, për shumë. Që ka më abetë të rjas? Kjo të dita prajme të shë qikë shu si... Dersa të vina do gotat e grimi, aty e kuptem që u afrora ari qikë. Dhe nga aty duhet dhe 8 orë. Po, aty a fut i gjumë, se di duhet dhe 4 orë. Unë ato, po për satë vinë ato ishtë flej. Na, në sa. Ato, për satë vinë ishtë flej. Qa ka? Shqipë. Se më drim t'i i kuadruar, në pritje të prajme të shumë gjithë kohës. E, do e qdo streqe dhe se jam që si qëra. Po me mungun prajme, bo e gjë? Tush së më vijet, sotë. Se si ndihem, do të si blu. Ja, u qu prap. E shef? S'po talëm e u qu.
është që nga Baby G është me flokët verdha. S'pa gupte. Drone, drone, u vetë. Ta shi e pedje. A i shala ngrija që mos qohëm këtë. Nga foto tjetër këtë. Êshtë tjetër kësë është ai. Kjo është Baby G-a më duket me flokët verdha. Po, por nuk ka shansë që ti mune, jo. A i sështë, jo, sështë foto e që kisha. Se pashu në ngritje qumë ishte foto e bardhe. Pa, sa e desha këtë kongën. Jo këtë version, po gjithës e si. A bua, bro. Every breath you take. Po, po se Baby G-a e unë se dish, mund bjone dhe më duket. Së është foto e që ishte shparë, jo. Baby G-a më duket si bjonde duket. Po pra, unë... Po mu pëse më thirën? Prish. Po dhe unë kështu tash atita jo, mos është për mua keni ngatruar i thash se do mos mbesohesh. Këti e përra, një da e atë këtu. A të fotën ti me stenë që të mesu. A jetë tia po dhe më të out today, take two konga i me po delë sot. Baby G, take two, out today. 8 p.m. Woo! Thank you! I love you, put it down! Put it down! Konga ime del sot. Konga ime del sot në ora 8! Woo, woo, woo! Ku jeni? Ku janë? Zhdrype poshtë, poshtë! But take it down! Can you see me? Take it down!